Mirë, duket se tashmë një tjetër çështje pasi diçka u relaksuan, po them, në marrëdhëniet mes Europës dhe Shteteve të Bashkuara sa i përket Greenlandës, pas deklarimet të dieshëm të zotit Trump që nuk do të ketë as tarifa, nuk do të ketë as marrje me forcë të Greenlandës, por do të diskutohet për një marrëveshje mes Europës, ose më saktë mes Danimarkës, NATO-s, Shteteve të Bashkuara. Bordi i paqes, ftesat që janë çuar nga zoti Trump, disa i kanë refuzuar, disa ende s'kanë kthyer përgjigje, ndërsa duket se më të zellshmit kanë qenë ata që kanë edhe më pak rëndësi, po them, në kontinentin evropian për të kthyer një përgjigje pozitive presidentit amerikan Donald Trump. Por interesante duket ajo çfarë po ndodh në Itali me Melonin, një aleate e afërt që u duke zotit Trump dhe shumë kush e shihte atë si interlokutoren e Europës me presidentin amerikan. Alba Kepi, gazetare në Itali, është me mua sot në studio për të diskutuar për këtë çfarë po ndodh në Itali, por edhe si shihet ky bord paqe misioni i saj. Alba, mirë se erdhe. Nëse të jeni në studio. Faleminderit për ftesë. Mirë, pse ende ka një dilemë, nuk ka një vendimarrje, apo janë të përçarë në Itali sa i përket bordit të paqes? Në fakt, në Itali funksionon mjaft mirë komunikimi me publikun dhe komunikimi në mënyrë të drejtë për drejtë, transparent. Dhe pikërisht mbi këtë pyetje, mbrëm kryeministra Giorgia Meloni ka pasur një intervistë të gjatë në Porta a Porta, që është transmisioni më i rëndësishëm i show-ut politik, ku ka trajtuar këtë çështje. Pra, ajo që shumë mirë ju e keni sjellë si temë, se çfarë po ndodh në Itali, ajo është përpjekur ta bëjë me këtë public relation, me këtë emision, duke shprehur këndvështrimin e saj. Dhe Giorgia Meloni ka thënë qartë se kushtetuta italiane, artikull apo neni 11 i saj, në cilën citohet se Italia, Republika Italisë nuk e njeh luftën si mjet, instrument për lirinë e popujve apo për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve, e ka cituar dhe e ka sjellur në kauzë pikërisht për të thënë italianëve, për të thënë elektoratit të saj se nuk mund të marrë pjesë në këtë bordin e paqes duke respektuar kushtetutën e Republikës. Por njëherësh, Giorgia Meloni ka sjellë qasjen e saj, që është tipike e diplomacisë italiane, për të qenë në mes të dy pikave ekstreme të një ure, apo të një mosmarrëveshje, apo të një kausi, apo të një debati që është në kors. Pra, në të njëjtin moment, ajo ka thënë se i pëlqen kjo ide, është e hapur për këtë ide, por nuk ja lejon kushtetuta. Pra, në të njëjtën çështje kemi parë një Giorgia Meloni që thret kushtetutën, e cila është parimore edhe në fushatën e saj politike, gjë që ka sjellën pushtet. Pra, mos harrojmë patriotizmi, mos harrojmë konservatorizmin, gjithçka që është mbështetur me votë. Dhe nga ana tjetër, ajo thotë, unë jam me Donald Trump, më pëlqen kjo ide, por për momentin duhen sqaruar disa gjëra brenda kontekstit të kushtetutës që unë të pranoj të jem. Dhe në mbledhjen e qeverisë është diskutuar pikërisht kjo, ditën e martë në mbrëmje, ka qenë mbledhje gjatë e qeverisë italiane, në komunikimin që na erdhi nuk ishte renditur në ato që ishte publike, por kemi marrë vesh të nesërmen që është diskutuar pikërisht kjo do të jetë prezente pranishme Italia apo jo, dhe deri në këtë momente ajo ka thënë jo. Mirë, pse ndalon kushtetuta? Cilat janë argumentet? Sepse neni 11 i kushtetutës thotë se e hedh poshtë luftën si një instrument mbrojtje për lirinë e popujve, por dhe për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve. Tani kemi një lloj shumë e mirë pyetja, sepse një lloj kontradikte se themi bordi i paqes, edhe këtu kemi luftës. Por kemi parë mbi të gjitha faktin se ky bord paqe, pakton Giorgia Meloni ka justifikuar me këto 8 faqe, me mos gaboj të statutit të këtij bordi, që mes të tjera citon se Donald Trump është presidenti i përhershëm i këtij bordi paqe. Dhe Italia, si një vend shtet Europian, demokratik e tjerë, nuk mund pranoj të ketë sovranitetin apo presidencën e një personi gjithë jetën dhe të pranoj një bord ku nuk ka të drejtën e xhiros presidencës dhe të votës së barabartë në shumë zgjedhje, pasi ky statut jep fuqi mjaft fuqishme presidentit përhershëm të tij. Praktikisht e bën presidentin e botës. Sepse duke qenë gjithë vendet më të zhvilluara. E bën një organizatë UKB-je OJQ.
në drejtimin e Trump dhe që në një farë mënyrë i bën dhe konkurrencë institucionalizmit të këtyre organizmave që është dashur kohë historike për të krijuar. Mirë, ka lider politik që për shumë mendojnë se duhet të jenë pjesë, pra, ndoshta kush është pro dhe kush është më kundër. Dhe kjo pyetje mjaft e mirë, sepse brenda ka patjetër, brenda koalicionit qeverisës, ka oponentë fort nga ana e Matteo Salvinit, i cili e dim që është mjaft pranë Putin, është mjaft pranë zgjidhjeve të ndryshme nga ajo që sjell Donald Trump. Ka mbi të gjitha kundërshti nga ana e forcave opozitare, të cilat menjëherë sapo Giorgia Meloni ka deklaruar se ka marrë dhe ajo këtë ftesë, kanë kërkuar që të jetë e menjëhershme refuzimi i kësaj ftese. Por Giorgia Meloni ka zgjedhur dhe një herë, thash. Më ka pëlqyer fakti se zgjodhi të fliste hapur dhe në mënyrë transparente dhe nuk kisha pikë dyshimi që edhe bashkë kemi diskutuar disa herë faktin e diplomacisë tipike italiane, të thotë që jo, por dhe nuk kupton se si do shkoj deri në fund. Si në çdo gjë italianët, me kujdes. E kanë tipike. Thon, por nuk thon asgjë. Mirë, si ka përjetuar Italia, politika italiane, qasjen e Trumpit për Grenlandën? Unë kam dhe kolegë danez, të cilët me dhe për kuriozitetin tim kam pyetur se çfarë po ndodh. Italia e ka kuptuar apo justifikuar në fokusin e tekave të një qasje sipërmarrëse. Do me thënë shumë herë kur ka dalit tilla kaq shumë diskutueshme, dëgjon random shprehjen se Trump reagon më shumë në egon e tij si sipërmarrës. Por ndoshta kjo zgjedhje e tij duhet parë më gjerë dhe nga ajo gjeopolitika që ekspertë analizës botërore e justifikojnë. Ka që kundërshtojnë, ka që thonë se nuk është aq real rreziku i pranisë kineze apo pranisë ruse në Grenland, ka që thonë se ndoshta po dhe ai di më shumë. Pra edhe në Itali kemi një lloj opinionesh të ndryshme. Të çfarë do ndodhë, si do ndodhë, po padyshim është një nga një ramë mund thuash një deklaratë e guximshme apo azzardata, i thonë italianët, e asaj që ka Trump ka thonë me zot lartë se dua ta riktu, dhe nga ana tjetër thuhet se ndoshta ai ka synime tjera dhe jo ato që ka justifikon me geopolitikën. Mirë, duket se Trump ka humbur disa prej aleatëve, po them në Europë, që ishin këto partitë kryesisht të ekstremit të djathtë, pra po them edhe në elektorat, Giorgia Meloni është pak më e kujdesshme, por sa i përket në momentin që u deklarua se do ketë tarifa, pati një reagim të fortë, po kështu AFD-ja ishte kundër, partia e Jordan Bardelës qoftë edhe Le Pen në Francë, Farage në Angli, pra ata që ishin deklaruar hapur pro zoti Trump, duket se kjo i ka lëkundur disi. Në fakt, tu duhet të japësh mjaft vlerë Donald Trump në ato që bën, pasi në një farë mënyre të jesh i djathtë, konservator, nuk do thotë të jesh per forca racist, të shkosh në ekstremin e ekstremit. Dhe këtu, padyshim, mendoj se tu është mjaft pranë Giorgia Meloni me Donald Trump. Dhe qasja e tij për të në një farë mënyre i ka shkundur qoftë forcat e djathta për të kuptuar dhe më mirë idealet e një konservatorizmi larg racizmit, dhe nga ana tjetër i ka dhënë një kredibilitet më shumë politikës së të djathtës për të parë në fokusin e saj pikërisht identitetin e popujve, për të parë pikërisht respektimin e kushtetutës, respektimin e parimeve themelore, parimeve pilastër të çdo shteti. Pra, këtu e shoh mjaft pozitive këtë qasje të Donald Trump. Sa i takon për shembull Le Pen, kam pasur gjithmonë dyshimet apo pikpyetjet e mia, dhe mendoj se kjo qasje e Donald Trump i ka dhënë, i ka shkundur, i ka sjellur një lloj autokontrolli dhe këtyre forcave të cilat ndoshta kishin humbur atë fokusin e politikës së të djathtës. I ka risjell me këmbë në tokë, po them. Me këmbë në tokë, pikërisht për atë që është. Do të thonë, ajo çka perceptoj
edhe këtu në Shqipëri, po kudo, është se kur i thua të djathtën, shkojnë automatikisht tek një ekstrem i djathtë. Kurse djathta është tjetër gjë, e djathta është akoma dhe më ideologjia, akoma dhe më pranë identitetit të popujve, traditës, kulturës, familjes, gjithçka që kushtetuta e çdo vendi demokratik e ka të shkruar. Në Shqipëri mendoj se, dyshoj domethënë se shumica e kuptojnë çfarë është e djathtë e majt. Tek ne shkohet mbas emrit, po the e djathtë shkon mbas një emri, po the e majt mbas një emri. I lidhen me emër, jo me ideologji. Kjo akoma dhe më keq dhe me gjitha kur e justifikojnë se politika kështu e ka. Dhe këtë e gjithë pa pranueshme kur thonë, ma politika kështu është njerë të jonë. Politika nuk është kështu. Politika është koherencë, politika është ideologji, e cila duhet ketë një përfaqësi që e mishëron këtë politikë të djathtë, që nga modeli politikanit, që tek qasja dhe koherenca që ka pasur gjatë jetës së tij, si në skenën politike, por pse jo në skenën familjare, dhe deri tek zgjedhjet që ka bërë për të qenë koherent në linjën e tij. Pastaj mund ta justifikoj se politika kështu e ka, por mendoj se elektorati e ndëshkon ose e vlerëson me votë. E kuptoj. Mirë, si e ke parë këtë nxitimin e Shqipërisë për ta miratuar shumë shpejt, është sot një seancë e veçantë për të miratuar pjesëmarrja në bordin e paqes, madje me emër të personalizuar në një dokument zyrtar që do ratifikohet parlament. I kam parë me nxitimin e persona e një vendi i cili ka handikapin se ndjehet mjaft inferior ndaj vendeve tjera dhe kur i jepet një mundësi e tillë, nuk mezi pret të thotë po dhe mezi pret ta bëj publike dhe të thotë se jam dhe unë dikushi dhe në këtë botë. Pra, nëse shumët e të botës nuk e kanë deklaruar fare këtë ftesë, apo nuk e kanë bërë as publike, apo si Italia e cila thot presim, do ta diskutojmë, duhen tapa, duhen ekspert juridik ta trajtojnë. Nëse thuhet se janë 140 vende kanë marrë këtë ftesë dhe deri më tash rreth 40-50 janë përgjigjur. 35 janë përgjigjur. Bardhje. Okej, 35 janë përgjigjur Trump, domethënë e shoh me sensin e një inferioriteti që nuk duhet ta kemi ndaj një vendi të madh që është Amerika. Megjithatë, është një mundësi që ndoshta i jep Po e bëjnë për vendin apo po e bëjnë për egon personale? Egon personale, patjetër. E bëjnë egon personale, se ta bënin për vendin, duhet mendonin më shumë, duhet të thonin se kemi marrë këtë ftesë dhe ta pleqërojmë, ta flasim, ta diskutojmë, qoftë dhe me forcat opozitare, pasi është një zgjidhje, kur një vend i madh si Italia kërkon që këtë gjë ta diskutojë dhe me të gjithë forcat e tjera që janë opozit, pse jo dhe Shqipëria do diskutojë diçka të tillë. Megjithatë, shoh një sens nxitimin e të fundit të klasës, e quaj unë, kur merr një jepet apo di diçka dhe me zë preta thot për të treguar mësuese se ka mësuar sot, di diçka. Faleminderit shumë, Alba. Faleminderit.